Me rinë për shëndetje, vetëm 192 kandidat kanë arritur që të kualifikohen dhe tashmë ata do të kalojnë në një tjetër fazë që është faza e aftësive fizike. Kur nis kjo? Faza e dytë. Përshëndetje Bruno, 192 kandidat të paktën nga 200 të cilët janë nënshtruar procesit të testimit logjik i cila përbën edhe fazën e dytë të kualifikimit për agent i Biros Kombëtare të Hetimit, kanë arritur të sigurojnë 12 pikët që më pas do t'i japë mundësim për të kualifikuar edhe në fazën tjetër atë të testimit të aftësive fizike. Duhet thënë se duhet pritur përfundimi të dyja fazave apo grupeve në cilën në shëndarë testimi logjik, ajo cila pritet të pasoj edhe në orën 14:00, ku 224 kandidatët e tjerë pritet të nështrohen këtij procesi të testimit logjik me pyetje të cilat me 30 pyetje të cilat do t'i japin mundësinë atyre për të kualifikuar në fazën tjetër. Duhet thënë se nga 192 kandidati i fundit ka marrë 12 pikë, ndërsa pikët e tjera të arritura të për të grumbulluar nga kandidatët e tjerë kanë qenë nga 25-26, shka tregon se pyetjet e provimit të testimit logjik kanë qenë të thjeshta dhe të kalueshme nga kandidatët, por duket se 8 prej tyre nuk kanë arritur të sigurojnë edhe kuotën e pikëve i cila jep mundësinë për të kualifikuar në fazën e tretë atë të testimit të aftësive fizike e që më pas pasohet me fazën përfundimtare atë të testit të makinës së të vërtetës. Me gjatë për më shumë letë ndjekim dhe prononcime që ka dhënë dy prej kandidatve për agent të Biros Kombëtare të Hetimit. Si ishte testi? Përgjithsisht i thjeshtë, si dhe që më shumë. Se zodët të bëshit pjesë e garës për BGH? Do shta nga që do kisha shumë dëshirë, tjep edhe në kontributin tim, do shta në zhvillimin apo ecurin drejt rrugës drejt këtij vendi. Si ishte testi? Normal, ishte i vështirë. Përse zgjodhët të bëshit pjesë e garës për të qenë pjesë e FBI-s shqiptare? Shpresoj që kjo strukturë e re të ketë një çështje të re gjithashtu për gjithë problematikat që kemi pasur gjatë këtij tranzicioni gjatë. Dhe unë pretendoj të jap kontributin tim. Testi ishte me pyetje konjunktive dhe deduktive, ishte me alternativa, ishte test i lehtë. Përse zgjodhët të bëshit pjesë e garës për të qenë pjesë e BGH-s? Sepse është një nga strukturat më të reja të reformës në drejtësi, kam besim tek drejtësia re dhe ndjem optimist për pjesëmarrjen në këtë proces. Merim vetë diçka e fundit nisur nga ritmet, nga procesi deri tanishëm se si ka vijuar të gjitha fazat pra të Biros Kombëtare të Hetimit, kur mund të jetë gati, kur mund të jetë funksionale kjo strukturë? Duke parë, Bruna, nisjen apo procesin i cili është zhvilluar në fazat e para, fillimisht ka qenë ajo e dokumentacioneve ligjore, ku janë skualifikuar dhe 229 për të arritur në shifrën e 424 kandidatve, të cilët ditën e sotme do të përmbyllin procesin e testimit logjik, duket se formimi i 60 pjesëtarve apo agentëve të FBI-së shqiptare do të jetë shumë shpejt i arrirë e që më pas do t'i hap mundësinë atyre për të një nënshtruar dhe një eksperiencë apo një trajnimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me FBI-n amerikane, për cilën është pagëzuar edhe kjo strukturë ajo e Biros Kombëtare të Hetimit. Duhet thënë se vlen për t'u theksuar se edhe gjatë këtij procesi të pranishëm për monitorimin e testimit logjik në cilën janë nënshtruar të gjithë kandidatët, konkretisht 200 kandidatët e parë ka qenë pranishme edhe kreu i Biros Kombëtare të Hetimit, zonja Aida Hajna, e cila është vënë në këtë detyrë vetëm pak kohë më parë. Faleminderit Merin për informacionet që përcollën.